per la estate, edukimi i fëmijë dhe shërbesa më e madhe. Dhe çdo gjë që të bëni, ta bëni me dëshirë të mirë, si për Zotin dhe jo për njerëzit, duke ditur se nga Zoti do të merrni shpërblimin e trashëgimisë sepse ju i shërbeni Krishtit Zotit. Në asnjë mënyrë tjetër, një nën nuk mund të ndihmoj kishën më shumë se sa duke i kushtuar kohën e saj atyre që varen prej saj për mësime dhe trajnime. Unë nuk kam kohë. Sa shpeshe dëgjojme dhe e themi vetë këtë fjali. Një nën një herë tha, kemi 18 vera bashkë me fëmijet tanë. Sa pak ti ngëllon, por është një realitet. Koha jonë pranë fëmijeve tanë çdo ditë nuk do të zgjasi për gjithmonë. Pastori i famshëm anglez John Wesley në kujtimet e tij shkroi që nëna e tij Susanna Wesley kishte caktuar kohë për të kaluar së bashku me secilin prej 19 fëmijëve të saj. Nëse ajo e gjeti kohë për secilin prej 19 fëmijë, patjetër që me dimën e Zotit këtë mund të bëjmë edhe ne. Le të kalojmë kohë me fëmijët tanë. Ndoshta filloni me vëmendje të pandar të paktën një herë në javë. Me vonë, një herë në ditë. Kështu do të lidhim zemrat e fëmijëve tanë me tonat. Duke rritur dhe mesuar fëmijët tuaj, bani gjithmonë parasysh se po i shërbeni Zotit. Ka njerëz që e kuptojnë shërbimin si një punë poshtëruese pa shpërblim. Në realitet, shërbimi është një gjë e mrekullueshme, edhe pse përmban shumë mundime dhe sfida. Bibla thotë se shërbimi ynë ka një shpërblim në përjetësi, sepse punëdhënësi ynë është vetë Zoti. Ai na ka besuar ne t'i rrisim fëmijët që të jenë qytetarë të denjë të mbretërisë së tij. Rritja e fëmijëve tanë bëhet para së gjithash për lavdinë e Zotit. Duke i mësuar fëmijët të bashkojnë duart në lutje, të jenë të qetë gjatë adhurimit dhe të sillen me respekt në kishë, ne i sjellim gëzim Perëndisë dhe bekimet e pasura për fëmijët tanë dhe madje brezëve të ardhshëm. Dhe ka pak gjasa që dikush tjetër t'i mësoj këto gjëra fëmijëve tanë në vendin tonë. Prandaj puna më e rëndësishme dhe më e vlefshme e shërbimit ndaj Perëndisë është përgatitja e fëmijëve tanë për në parajs duke i rritur dhe mësuar ata. Sepse ashtu si ne varemi nga Zoti, edhe fëmijët tanë varen nga ne. Mami, le të inkurajoj ty sot ky mendim i bukur. Ti i shërben Zotit, si dhe kishës së Zotit, duke kaluar kohë cilësore me fëmijën tëndë. I dashur Zot, faleminderit për shërbesën që me ke besuar, të rris fëmijët e mi si qytetarët të denjë për mbretërinë tënde. Të lutem me udhëzo, me meso dhe me forco për të kryer këtë mision me sukses. Me dihmo të sjell fëmijët e mi rregullisht në kishë, në mënyrë që ata të kenë mundësi të shpeshta për të mësuar se si të sillen atje. Me kujto të dëgjoj më shpesh në shtëpi muzikë shpirtërore, në mënyrë që fëmijët të dëgjojnë dhe të mësojnë në këngë lavdërimi. Me dihmo të mësoj fëmijëve të bëjnë një lutje falënderimi para çdo vakti dhe para se të flenë gjumë. Por para se të gjithësh të lutem, me zgjoj çdo mëngjes pak më herët, në mënyrë që të kem kohë cilësore me ty, gjatë së cilës mund të më mësosh dhe forcosh për sfidat e përditshme. Të lutem në emrin e Jezus Krishtit. Amen.